Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kujtuar 2 prillin e vitit 1991 dhe rënjën e 4 martirëve të demokracisë duke shprehur nderim për ta. Meta shkruan se sakrifica e tyre sublime dhe shkodrës antikomuniste na udhëheq gjithmonë në betejat për mbrojtjen e pluralizmit politik. Nderojmë sot me përulje kujtimin e paharruar të 4 martirëve të demokracisë, Serben Broci, Bujar Bishanaku, Nazmi Kurezio e Besnik Ceka të vrarë pabesishme 2 prill 1991 në mbrojtje të demokracisë dhe të zgjedhjeve të lira. Sakrifica e tyre sublime dhe e shkodrës antikomuniste na ullhet gjithmonë në betejat për mbrojtjen e pluralizmit politik, të votës e lire të barabartë dhe të dinjitetit njerëzor të çdo qytetari, për të rivendosur vendin plotësisht në shinat e demokracisë dhe garantuar të ardhmen europiane të Shqipërisë. Shkodra ka qenë dhe do të jetë frymëzimi i përpjekjeve për liri dhe demokraci, lavdi për jetë dëshmorëve të 2 prillit, liri, demokraci dhe dinjitet kombëtar. Gjatë një proteste kundër manipulimit të zgjedhjeve të 31 marsit atij viti, u vran 4 djemë dhe u plagosën 10 të tjerë. Shkodra humbi 4 bitë e saj, idealiste plot shpresë për Shqipërinë, ku po pritej të vinte demokracia. Tragjedia e tyre nuk u zbardh kurrë. Familjarët e viktimave ende janë të zhgënjur për mungesën e dënimit të personave që urdhëruan vrasjet.